për më shumë se një vit, shkolla futbollit Soccer Pro është bërë adresë e shumë të rinjeve në Zvicër që kanë ëndër të arrijnë majat e futbollit. Soccer Pro është shkollë me pronar shqiptar që gjendet në Zyrit të Zvicrës. Interesimi për të antarësuar në këtë shkollë është mjaft i madh, me fokus të veçantë te grup moshat U13, U15 dhe U17. Trajneri Fiti Marifi tregon më shumë detaje rreth veprimtarisë së Soccer Pro. Që rrasë në viti, ekziston kjo Soccer Pro, po une si trener kam 16 vjet eksperiencë, e kam njësë BG si i ri dhe kom posë mundësi me nështrua dhe ekipet Ford Zvicër, nivellin elitar, kom bo eksperienca te për të mirë, shka kësaj, kom qela dhe Soccer Pro. Këtë lojtarë të gatshëm të investojnë jashtë trajnimeve që i kanë në për klube. E kemi pak si do pësina, shqipto, po thamë, a më potencial ka te për shumë. Gjatë kësaj vere, Soccer Pro vjen në Kosovë për të organizuar një kamp 4 ditor në qytetin e Gjilanit. Arifi thotë si ky kamp ka për qëllim të zbuloj sa më shumë talent në Kosovë. Ta bujmë një kamp Gjilan, si vjetë për e parë, dhe është planifikuar motë me rritë, e se vjetë të afilojmë në Gjilan edhe gëzohëm tepër që mujë se këm pas të shirë sa e me përbëti shka me lëjtarë të në Kosovë, mi lidhë këtunit se dhe mos dhe asporën që shkojnë për përshirë që rrinë gati 4 javë e së punojnë se që shdojt kështu e ka një mundësi që të nërë me njëftu edhe pak thmitë të tonë që janë për Kosovë. E si që punan ato, që fa nivelli kanë të gëzohëm të eper. Shumë menaxherë të futbolit janë duke i vërshkuar nga ofër disa nga talentet të kësoj shkolle. Trajneri Arifi deklaron për Kanal 10 se shumë futbolistë të kësoj shkolle janë në radarin e klubeve të njohura zvicerane. Absolutisht lidhët i kam me shumë klube të mëdhaja këto në Zvicër, se shkak vetë jam konë në një klub të madhë dhe lidhë një ofësi dhe lidhët i kam të fort. Sigurisht ka rja potencialet e me lidhë halja më shumë, po e njofë si dhe mos ka utët të mëdhaj, e njofë trenerët e njofë shumë që kom pas të e përpunë e kam halja punë me to. Kampi Soccer Pro në Qilan do të mbot nga data 29 korrik deri më 2 gosht. Gjatë këtyre ditëve do të zhvillohen shumë aktivitete me futbollistë të rinj në Kosovë, teksa interesimi për të marrë pjesë është mjaft i madh.